në Serbi, kryeministri hungarez Viktor Orban ka shkuar për vizitë një ditore në Beograd. Orban është pritur nga homologu serb Aleksandar Vučić. Më vonë, shefi qeverisë hungareze do të takohet edhe me presidentin serb Tomislav Nikolić dhe do të nënshkruaj tre marrëveshje bashkëpunimi. Në Moskë, një grua ka mbajtur një protestë në afërsitë të ndërtesës së administratës presidenciale të Rusisë, në përpjekje për të marrë kompensim për djalin e saj të handikepuar. Vera Shikova, nga rajoni Kemerovës, është duke bërë përpjekje që të ngjejë ndihmë për djalin e saj Aleksandër, që është lënduar derisa punonte si minator. Në Afganistan, një grup politik i grave ka thënë se vendi po shkon drejt një krize serioze nëse dështon t'i adresoj problemet zgjedhore të saj. Komiteti për partnership politik i grave afgane ka thënë në Kabul se të dy kandidatët presidencial Abdullah Abdullahu dhe Ashraf Ghani duhet të respektojnë votën e popullit. Procesi numërimit të votave është vënë në rrezik dhe vonuar si shkak i akuzave nga Abdullahu për korrupsion dhe mbushje të kutive të votimit. Në Pakistan, luftimet në zonën veri perëndimore të vendit kanë krijuar nevojën për ndihmë të shumta humanitare. Zyra OKB-s për çështje humanitare ka njoftuar se 3670 metra tonë të ushqimeve janë të nevojshme për nevojat ditore të personave që janë zhvendosur brenda Pakistanit. Deri më tash raportohet se brenda vendit janë zhvendosur mbi 500.000 pakistanezë. Qeveria këtij shteti ka premtuar se do t'ia para në vlerë prej 250 dollarëve për çdo familje që është shpërngulur gjatë muajit të Ramazanit. Në Pakistan, djemë të rinë në dhe përreth Peshavarit bombron nga temperaturat e larta duke u zhytur thellë në lumenj. Temperaturat këtyre ditëve kanë arritur deri në 45 gradë Celsius në Peshavar. Ky ishte bloku i video lajmeve të radios Evropa Lirë.